kur një kohë, kur në cilën rritesha edhe unë, ku gjyshja ime më thoshte, birë shkojnë në shkollë edhe bëtë bismillaj se jetë turke lamdurila. Sigurisht se në fund të shekullit 19 kishte një konfiguracion krejt tjetër. Këtu duhet ju përkujtoj gjithë juve vlazërisht se në Shkup lindje dhe Nana Tereza. Atë e themun, komuniteti katolik në Shkup është ndër më transitimit. Edhe Shkupi, unë vetë prej gojës, Nana Tereza, kam dëgjuar se në lagjën katolike që ishte pranë katedrale Zemra Krishtit, që është në rrugën kryesore ku ka mbetur ende si kujtim stacioni i vjetër Hekurudhor, thot, unë kam dëgjuar vetëm e vetëm Shqip, aty këtu, sërbisht, kur macedonisht. Këta e kemi dëshmien edhe të domnuaj Bytyqit, i cili është Shkupian dhe është poeti i parë praktikisht, i cili në mënyrën e mrekullueshme poetike i përkthej psalmet e Davidit dhe dha një kontribut. Këtu mund të përmendi do në rokun i cili po ashtu ishte me prejarë dhe prandaj kemi pasur klerik dhe kemi pasur personalitetet të cilat enderojnë Shkupin. Me 1963 ju e dini se ndodhi tërmeti katastrofal në Shkup dhe ai tërmet ju dha mundësi të ndërkyjnë dhe të bajnë me Shkupin çka kanë dashur, ata që kanë menduar... Ata përjetoj tërmet jo, të madhë po, në ndryshme... Ishte tërmeti, sepse... Pas edhe pa tërmet, po ndryshohet edhe... Jo, ata e shfrytëzuan tërmetin në mënyrë dinake, që ta shofin se sot nesër, nëse kryeqyteti i një vendit, që është quhet Maqedonia, sot shtet i lirë dhe i pavarë, ka pjesën ndërmuese shqiptare, nëse bëhet një referendum, apo diçka, çka do të ndodhë? Ata kanë menduar 50 vjet, 100 vjet për para. Ne, fatkeqësisht, s'po mendojmë më sot për nesër. Dhe në këtë mënyrë, grushti i dytë i shpërnguljes, i largimit të shqiptarve katolik nga Shkupi dhe nga Maqedonia ishte pikrisht kjo, sepse ata nga periferit ftuan maqedonasit që të vinë, ju dhanë gjitha mundësit dhe privilegjet e tjera. Unë nuk dëshroj në këtë mënyrë të polemizojmë, por vlazërisht të bisedojmë se në Shkup ka ende shqiptar katolik, si. Por një numër jo i aq i konsiderueshëm si që ishte dikur, si që ka qenë Kështjella, sepse Shkupi hynë edhe ndër selit i peshkëbore ma të rëndësishme dhe ma të vjetra, pas asaj që ka ishte Durrësi, që ka ishte Prevalitana, apo Prizreni, që ka ishte Ulpiana, e tjera, tjera. Sigurisht se, unë besoj se askush, mas praktikimi, e mohon një të vërtet se në krijimin, në rujtjen, në kultivimin, në zhvillimin e gjuhës, traditës dhe kulturës shqiptare, Kisha Katolike, ju vetëm se ka dhënë një kontribut, por ashtë protagoniste e jashtëzakonshme, sepse parimi, bazë, është shërbimi ndaj Zotit, duhet të shëndërohet në shërbim ndaj njeriut dhe ndaj popullit, apo thënja e mrekullueshme e Bogdanit, fati i popullit tim është fati im. Dhe po mos të ishin kleriket shqiptar, sidomos gjatë shundimit pesh shekulluar turko-otoman, ne ku do të ishim dhe kush do të ishim? Mund të themi se kontributi i krishterizmit është i pa diskutushem që nga periudha apostolike, dhe më thonë edhe shqiptarët jonë kontribus të shumë të vlerave duke filluar me shenjëronimin i cili është përkthyesi i parë, dhe më thonë i Biblës, mandej e kemi një ketë Dardanin me atë himnin e famshëm që i kushtohet Te Deum Laudamus, lavdia e Zotit, edhe Florin, Laurin, kontributin e veçanë, dhe më thonë, në aspektin e kishave paleokristiane të një periude. Janë faktet, janë ngjarjet e cilat gjith i dim dhe gjith i pranojmë, dhe ajo trashëgimia kulturore, shpirtërore, e krishtenizmit e popullin shqiptar, nuk është e katolikve vetëm, ose e të krishterve, por është e gjithve, dhe kjo është fatbarsia jonë, nëse të themi se formula e pakëzimit është shkrimi i parë, nëse do të thëmi se Meshari është libri i parë, me tjera, në me thënë, janë thesaret tona, është trashëgimia jonë, dhe ne falenderojmë Zotin dhe falenderojmë gjitha ta të cilët na i kam lënë në këtë
trashëgimi. E kam thënë me dhjetra, me qindra herë, ndoshta edhe e kam tepruar, por duke theksuar atë, unë çdo shqiptar e konsideroj vëlla. E konsideroj vëlla si shqiptar në aspektin kombëtar, se e kemi një trashëgimi, një histori, një traditë, një gjuhë, një kulturë të përbashkët shumë shekullore. Por unë e konsideroj si vëlla apo si motër dhe çdo shqiptar të krishterë, apo musliman, apo edhe ateist. Kultura e shqiptarëve, që prej me shorit, e tutje, do thot, dhe në ditët e sotme, është kultura e tungut evropian, përëndimur, dhe këto nuk mund absolutisht këtë tezë të arëzoj askush. Edhe mund thua që gjuha, kjo që u falë, që është njona prej shtyllave të konformimit shqiptarë, i përket është gjuhë indo-evropiane, po i përket bazetit kulturore përëndimore.